Kur kemë niste? A dhe më shkojmë sot aqes një kafe që të eshe shka arë shka o kafi që shka o makijato? Gjalli ka ronë dashni. Së shtipi jeme edhe të edin shien të eme. Sërë, këmë thomë, mos të në shkri ma në pajab si pi. Vetë që kësë ahet nga ka papshtu prej të në sene që i kom pas para luftës. Rysha kontrate, mos shko me punu në Kosovë. Mam, a mos e ke pa blokun tem të shënimeve? Qëfar mam të televizori? Nuk është. A e të bërë mam së gjinës, s'ka ku shkon? Kjo? Më pruni aja ku shikja Ibrahimit. Mi a shkurtu mam. I thjesht po si model, po më pëlqen. Kë më rekoka për treja, sa di unë ajo është e vjetër. Ndit sotit të nga përdojnë më duk të reja të bukra. Edhe ty të shkën këj model. Prit. Hajtë, mam. A të këmëson, mam, ty të shkojnë të nga modelit. Kanë hije të nga modelit. Për duk nga masja me jotja. Duna me gjithë që atë blok për tut nga mëse këm hubë dikun e mëse vetë. O botër me ta? Se, mam? Që më thire ka qërët, mam? Baba, hitëm sa më të cirë, mam. Më dalë me zavënsu pa kësë ndyqan. Ilir, a mos ma ke pa blokun tem të shënimeve? Blokun? Po dhe blokun që e mbaj në qantë. E, sa më pagun ti mu me ta gjithu në ty blokun e shënimeve? Ta i ke 10% që në borgjit që ma ki ti mu. Mimi, më së mërë me të kalumen, mu më ndërëson e ardhëm janë. Lutë na, Ilir, të rega ma ki pa? Po jo, brëshë për bëja i gare, po ku di unë kë i ki blokun. Shkova, mam, hajtë. Po më nona me ta gjithë atë blok. E lirë, mam, më sova nëse baba jëtë është katë pratë. Pa më qitë kafën, mama? Alban Kërziqi? Yes, hello, Mr. Nila. Yes. Yeah, great. Okay, fine. Thank you. Kuj gjetëm bashkë sot. Mirë më nxezë, mam? Gaz pa ere pa njërë. Gaz pa ere pa njërë, veç pak se ndokët e di. Jo, dhe pas në haru? O, shkollat e sotit, e bërtja. O, bab, po se cilin njerën këtë botë e ka tripin e vetë, kështu që tripi e më sport, e jo këj farë gazi pa ere dhe pa njërë.
Nëse do më vjen diçka për sport, çeku jam. Për sport je e din të gjithë. Më fal, mami më tha marrë më të zhavën supak. Unë i thash me thirë, Odion. Rri pak në dyqan se po dalë kam një punë. Okej, okay, vish më së vonë shumë se s'kam kohë asun. Ani s'kam kohë. Ja ti ke kohë, ja kosh. Kam më shku në fakultet më folë me një profesor, bab. Rri që tu se nuk vënohem. U kry. Ajë. Mos më thuj që e nise këtë ditë me zonin tem. Duhet përkrahje e morale, oj Mimut. Përkrahje? Mos paqë edhe ti përkrahje, blirt nuk di kush ka me pas. O, këta të hujt, ymrin ma shkurtun. A edin sa punë mi kanë pru? 100 punë i kam. Shto e kanë të hanët, gjithmonë janë ditë monotone. Së kanë punë bëdi hava anglës. O, shuj, se pët një. O, zotë. A ne a e ka sot ditë lindje në e kusha se ka. Që shtu pëthojnë. Uri me zemër edhe 100 vjetila e qëfë gjithmonë e ljumëtë dhe me pletë shëndete me dashni e kretë mirat njërë. Falterit shumë zemëra em. Hajti po shijem një sonte? Ndaj! Excuse me. Yes, sir. Like for the translation department. Yes, sir. That way. Yes. Thank you very much. Se tash edhe une po të plak moj ty për punët e tuja. A ti ndrojmë dhe atë punës? Që mu njonim ka ardhë këto me 100 dokumenta ndoj. Që kam rrimë për para se fyllë. Mi mu zatun kësë një e mi ma vonë. Yes? Më falë për pëngisë. U më thanë se këtu është departamenti i përkëthimit. Po, këtu është. Fylli, Alboni. Nuk e dita që je shqiptar. Pak o shumë jem zëcan, në fakt, shteta zëcan. Më falj, shumë më falj për ato në telefon. Jo, s'ko gjo, zinë se nuk kuptoj shqip. Mërë, falim dit. Gjeta diçka prej letrave, por nuk janë komplet. Që janë komplet? Kam thonë tonit, se që në letrë me lonë venën e vetë. Kur të më vynë mu, me i gjithë më një herë. Po e smerë vesh. He, anë i thonë djali, i gerë babës. I gerë babë. Ke haru diçka? Që kam haru? Po dhe po, për ty krejt ditë janë njësoj. Ke njësve më haru. Unë ty s'të haraj. A e din qëfar datë është sot? Jo se di. Sot është data, kur jemi pa për herë të parë, që më ke pranë në punë. Oh. Sa shpet ka lënë kohë. Po më duke se ka ndodhë kjo punë dje. Ani, ku dojmë e festu? Ku të kesh shefti? Ku të do zubi qefit? Okay. Okay. Good. Fine. Okay. Thank you very much. Bye-bye. Urdhra, kolege? Deshta më të kërku sinqerisht falje edhe njëherë për ato në telefon.
Sko gjo, se dasha duke një dhe pak si kur i huj. Është një fore që e bëj zakonisht me një shoqin tem për këtat huj. Mirë dhe shumë mirë që një shqiptar kam brika të shumë. Bravo. Falim i dirit. Urdhna, ullu. Jo, jo, se nuk kam shumë ko, po... A ke bona i plan për pauz? Ju. E nëse don, kishim ujt me dalë këto afer dikun. Është një vend ku në ha drejk zakonisht. O këtu për rrëth? Po, nuk është të dhe largë. Po, pendisi obligim, ndoshtam një drejk, një kërkim falje të plot me bo, ashtu. Lutna, mos e përmend më ato. Okej. Faleminderit. Atëherë, po dalim për drejk? Po dalim për drejk. Mirë fra, shihemi për pak. Shihemi, faleminderit. Shihemi. Shihemi. Oj, zemër. Nuk vënona shumë. Po që me botar, që? Po ata taksirat e erda deri të babin dyqane dhe më tha me zavëncu tash, a mu tranua? Hajt. Sa interesant jë njerëzit, babë. S'kan që me bon silën, bëdi hova. Hajt, që me botë të athirin dikon telefon, t'ja hupim ditën. Pse më pëngullo mu? Se cili ka punë të vetë, djali jam. A kjo nëjë kusha jo? Po, kenjoni edhe e lypi një bateri. Ska te? I thashe dhe djen ma vonë. E kishin frirë dhe këtë muaj fatorë në Rimës, si me pasën shu mulinin 24 zahat. Hojna, bërbab. Hojna! Një fukaresh, shkret. E kesh një shpi të urzu, ja këshin që fakturë 1.000 euro për një muaj. Para më ndodhash. Në televizore, por, që vjen marë, bre. Po nese, ati shka, bëhet mirë, bre, bab, regulohet më stani. Tëri sa të bëhet mirë, une vlaqita. E qka? Shko jetë, o djallë. Po qa më bëdhash? E pëse s'pe ku regulohen me jetë zbële situarë? Mëse prek! Kur këtë orë mëse prek mu? O më në vështë? Po më falë, bapë, më në vështë. Bolë, mo! Halime, qika zban me ditë heqë? Jo, jo, letë jetë me fasi. Pude? Që dhe tonë janë? Veç deshta me të regu që dhuratën e blirte se këna regullu që ashtu që shkithon ti. Ato shiritat me ngjyra e keni blirë? Komplet me ngjyra shiritat. Lidhja një mirë? I kem blirë, po. Shko në shpi, veç blirë të s'mësi kanë zohë. Ta më punë. Aja zë bërë me po heqë. Nuk i të regujmë apsu. Aja tu. Aja tu. Mezat e gjosht, mezat e shtot, mezat e tit, zëmash më pëmunala. Ai za të ndon. Trilet. Oh. Këj trok po më thonë që lërësht mui me marrë pjesë në atë konkursin qysh. Hej, që ki bërës po më folë? Elir, po mënoj që ka ardhë koha që ti mu taku me familjen tem, edhe unë me familjen tane. Edhe mu feju, pse jo. A fesh për shtek, ja? Po. Edhe mami për më tha gjithë, bom. Po t'ja din që unë duna me kry fakultet. Nuk ka është bre kjo arsye tim. Sarët, kom thonë, prit vesh t'a kryi dhe provimin e fundit. Provimin e fundit. Bal mo me këtë provim. Edhe pse po vina që ton park. Unë e i paguj kafet. Po jo bërë në kështë puna aty po thjesht po më pëlqen. Po nga. Që ka pëtën ti tjetër njët? Më rëndësio se unë t'y du. Për mua pasta bolognese, lutem. Faleminderit. Edhe për mua sallat. Bën? Nëse po. Faleminderit. Më pa të ardhë shumë interesant që është një intervist për punë, më pa të mpyt për terme juridike. Po besoj se nuk e ki pas zarë, me e kuptu. E, kom pas pak zarë, se nuk e kom kry juridikun. Po, kuptoj, mos zakonisht termet juridike janë njëjtat në shumë gjuhë.
E vërtet, po. E kisha pas shumë alet, sikur ta kisha studiu juridikun si ti. Hey. Oh, e dashur, porositëm pat fritë. Jo, s'ka problem. Kjo është Albani, një kolegu jo njëri. Mimoza. Albani. Po mi e mirë. Gjithashtu. Albani ka ardhë prej Zvicrës me punu këtu në mision. Po mi e mirë. Shumë mirë. Krejt ka ndryshu. Edhe babi jam thot që jeta e para luftës me jetën e pas luftës dalën si nata me ditë. Babi jam thot që gjatë luftës për një me kanë hekë shumë, po që tash është një jetë ma e mirë. Mirë, nuk është për gjithë ma e mirë, se nuk i kanë gjithë mundësi tua se Blerta e ka babën biznesmen. A se ti ras social. Kjo punon në bankë. Unë e punoj me rogë. Po dhe unë e punoj me rogë. Kërëm konë gjimnazë, gjithë kom posë dëshirë me punu në bankë. A shë, me siguri edhe Albani ma me dëshirë kyshartë me punu në bankë, se sa në u leksë. Po bre, shumë interesant. Një djallë si Albani, që ka jetu jashtë, edhe ju ka mush menja më këthuj për herë parë në Kosovë, edhe vjen me punu ju në bankë, po në u leksë. Nuk i dijet fatit. Mm. E interesante më ka duke edhe me nonën te. Se? Po, nuk pa qef e që i rrëdhe këto në punë në Kosovë. Edhe ko që shumë ka reagu kërë në nëshkryti kontratën. Po, kështu e kanë krejt nana, të ato frikësonë mi largu djemë të pivetit, dojnë mi majtë sa ma afer t'y në. Ja, po. E kështu, haru më t'pytë, a e ke lonë a i kanë atje? Po me nëjë nëjë nusja, dashnore. As nusja, as dashnore. Jo, mi mo, se haru ma më t'regu. Masi, i është shqiptarë edhe një kolegë, Blerta ka dëshirë qështu me bo pytje me pa i gara. Nejse, po ku e kish lonë nusja me ardhë këto pa e marrë dhe ato me veti. Unë një me se haroa me tregu. Ai ndërkomtar ishtë abu na furën me to, ka qenë Albani. Që, kejtë popët e ka një farë, para gjukimin. Po veç në është shqiptarët e kemi një para gjukim të mirë për të hujtë. A, veç edhe mësë më na u përzim punë tona, shumë mirë kishme që. Ja, as baba jo të s'ka qenë kur Kosova? Baba më ka dik. Falë, bje keqë. S'ko qa. Nëjse ta shqiptartë kanë hek atje, kanë hek tu, me rëndësia që tash po mundohemi për një jetë matë mirë. Apo jo? Jo, po. Natyresh. Sot është një ditë e veçantë për mu. E kom ditë lindjen. Urime? Oh, faleminderit, faleminderit, po urimet zyrtare po i lëjmë për mbrëmje, sepse sonte e kom organizu një ndaj. E ti si zyrtar më i ri, ligjor, i e u leksi, edhe me prejardi shqiptari, i e iftum sonte, se jo. Faleminderit qëmë. Ska përse. Unë edhe Mimoza jemi bugati, a Mimoz? Po, po, po. Alo? Ha, Halime. O, ku me të në rrugë, të lovi. Krejt Prishtina pas ka ndalë me kërësat. Të lovi më zvetë. Ha? O, bloku komunikacioni Halime, s'muj më ngutë. Po, i veshë, po thonë një ndeshje për para që t'i ndipur. Ha? Hajtë se i në reqë unë punë të këtë vijetje. U më rrveshë se jëmë të ardhjam, hajtë, Halime, tungë. Po. Kur se dënë, se dënë. Sot deshta me mëri me vakta dhe smujta. Aja. Mamë. O, zëmë shumë mirë këto, kësha shumë mirë, shumë, hajtë, shumë. E, ku ishë babi? Tu ardhë, ishë bloku në komunikacion. Po, se ta shtë ndalë i prekuzës në njëtë. Se së është hera e parë që po vënohë taj, po ku e gjithë bashkë për ditë lindje temë, se po tut nga po vënohë në ndaj.
Këthi në ai shaka ve shoqete. Shkujde se s'pyti kërkosh. Musa, mam. Beshe shetë bluzës shkanë mirë për trupi. Gjethë dhe ki pas marak qëtë bluzë, mam. Po e din, mam, mirë që ka shkanë mas mirë ti, mam. Mam, që se ty të në tesha të trejnë mirë, po. Mam, ju më vesh, tash. E, ku pi mani atë mramin? Në qëpi apo në lokal? Jo, në qytete ka rezervu, blerë tani, vene këna më shkuate. E, kur ti ki parë dhe blerë të sletja, ban? Po, më suan ka, mam, se si jemi qa që keqë edhe na? Po, mi mam, po, po, vish. Njëri për lakman ka herë me pas, pak ma tepër. Dhe na po mam, dëqysh. Edhe pse në ditë sotit njërst nuk po rregullojnë ora. Pjo qëtë ma lirë, mi ble. I lirë i mam në kam e të keq. Hajt, bre mam, se bëhet mirë edhe te. Duna më shku. Hajt, mam, ka lëfë shmirë dhe më së bëna qika, mam, e se nata... I s'po atë s'ka, e di, hajt. Hajt, hajt, mam. Ma shumë keve se njerës. Djertë? Pa vi? Urime ditlinje. Faleminderit, shumë faleminderit. Për madhe lullë. Oh, faleminderit. Bëfsh, nisë që njëtë. Faleminderit, babi. Shumë lullë. Oh. Govanova, në alin një shakë, mi a kërë një farë. Masanej, komunikacioni, qështu ishë përse? Ska t'i dje. Të lovi, ta dëgonës atëherën? Jo, bre. A bërë me lonë punën sonte, se rralë po shihemi, rralë po bohemi pashkë bële. Po i gru, po duhet në folë diçka. Blirët, a ka farë të urtaj, jo? Urime, si ka jeme, ta shihem bohem. Falim dyrit shumë, babi, falim dyrit shumë. Hadi, urime, zamër, falim dyrit shumë. Falim dyrit shumë. Që, mi ka doli e për nërë të mësumë. Më që, më që. Na, gjeta shatë Facebook të pjek i ditu i në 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 në. Zuar, zuar. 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 Tak. Alo. Njësë në urinë. Shkoj në të Hajde dhe bo kërbë do mi kalëzumë. Kërët besat të feje. Hajde, shumë një për pak. Tung, tung, më falni. Mërta që ka jeme. Babi për të gjithë linë jetë a ka vli edhe një kërë. Au, babi. Boge, në rafë boge. A, babushi, babushi, jemë, majmiri. Oh, ta ljocë, ta... Hajde, hajde, shkoj pas të këqyri, hajde, hajde, hajde. Gruën! Hajde, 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 Babi, jam maj mirin bot! Faleminderit shumë edhe te për bukur po dukesh. Hajt trego çka këtu më tregu. Oh, desha më tregu për familjen. Babi ma ka bërë surprizë një kerr. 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 Të gëzuar. Tan vesh edhe na dashni edhe ecë. Kismet.
mirë se erdhe. Falime da fingen. Falimderit, shumë falimderit. Të rojnë jetë me shumë fat e me shumë. Falimderit, falimderit. O, po s'ke pas nevoj mu argju. Mu dhe thjesht t'i kumpru për një kumpir për qef, jo për dhurata. Një rote vogël, bjen pejzat. Falimderit, falimderit. Të përshëndes. Lerta. Bjen një që t'aku edhe një herë. Edhe mu. Të nga në Kosovë thonë që nëse t'akon, t'akon dy herë, trejtën herë dush mja bleni që vëllat. Duan. Sunshine when she's gone. It's not warm when she's away. Alo. Qa po dalë? Po. Alban? I edhe me hopë një gjiro logari. Dinti që me kanë shpiju në Nevlex? Po që ka kanë fajë o për këtë punë? Jo, s'ke më fajë ti! Një kafe ma ki bërë që ma ki përëmtu. Lem rahat të thash. Garant është një ujë. Se fatën në shqiptarë këtë kësh. Një punë do është një ditë. Emna mos përmen. Ka njerë më pytë mos këmë qëtë në ajnumë së në Kosovë. Po është nërmali me pytë se ajo ka qef me të pa ty mirë. Jo dashuri nuk pas ka ardh mëri. Se është kështu nuk e di. A thua ku ti pengoj kur ty të dashuroj, dhe kur të njëjtën gjën unë e shoh në sytë.